mesazhi për Lvizja Socialiste për integrim. Është një mesazh bashkëpunimi, harmonie, përfshirje. Te kjo forcë e gjen veten gjithnjë më shumë shqiptar dhe mbi të gjitha gjithnjë më shumë trinj dhe treja. Trinj dhe treja si bashkon padurimi për një të ardhme sa më të mirë, në mënyrë që ata të kenë një arsim sa më cilësor, të kenë një formim profesional sa më të përshtatshëm, në mënyrë që edhe të kenë mundësi për vende pune të mirë paguara që të përballojnë kostot e jetesës së tyre. Të rinjtë dhe të reja e duan këtë forcë politike, sepse aty gjejnë veten, për lësinë të rinjtë janë parë. Lësia u jep besim të rinjtëve.